Rusia është e habitur që Turqia vazhdon të furnizoj Ukrainën me armë, ndërsa përpiqet të veproj si ndërmjetës në konfliktin mes dy vendeve, tha ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov për gazetën Hyriet. Armët turke përdoren nga forcat armatosura të Ukrainës për të vrarë personelin ushtarak rus dhe civilët, tha Lavrov në një intervistë të botuar të premten. Kjo situatë nuk mund të mos shkaktoj habit duke pasur parasysh. Deklaratat e qeverisë turke së është e gatshme të ofroj shërbime ndërmjetësimi, tha i. Presidenti Volodymyr Zelensky nga ana tjetër kritikoi atë që ai e quajti përgjigjen zero të aleatëve të tij ndaj dislokimit të trupave të Koresë së Veriut nga Rusia për luftën në Ukrainë, duke thënë të njëjtën se një reagim i dobët do të inkurajonte Vladimir Putin dhe Rusin të përforcoj kontingentin. Udhëheqësi i Ukrainas në një intervistë për kanalin televiziv të Koresë së Jugut tha se besonte se Moska tashmë po përpiqej të binte dakord me Korenë e Veriut të dërgonte trupa inxhinierike dhe një numër të madh civilësh për të punuar në impiantet ushtarake ruse. Vladimir Putin po kontrollon reagimin e perëndimit dhe unë besoj se pas gjithë këtyre reagimeve Putin do të vendose do të rris kontingentin. Reagimi që është sot nuk është asgjë, është zero, tha Zelensky. Ai filloi të paralajmëronte publikisht për përfshirjen e Koresë së Veriut në luftë në muajin tetor. Aleatët perëndimorë që atëherë kanë përshkruar masën si një përshkallëzim të madh, por nuk kanë njoftuar masa hakmarrëse ose kanë thënë se po përgatiten të zbatojnë ndonjë plan. Korea e Jugut ka ofruar ndihmë në inteligjencë dhe bashkëpunim më të gjerë për këtë çështje dhe po shqyrton dërgimin e një ekipi vëzhguesish ushtarak në Ukrainë sipas zyrtarëve të Koresë së Jugut. Në fjalët e drejtuara Këshillit të Sigurimit gjatë të mërkurës, delegacioni Ukrainës emëroi tre general të Koresë së Veriut për të cilët thotë se po shoqërojnë mira trupa të ushtrisë popullore koreane të dislokuara në Rusi në ndim të luftës së Moskës në Ukrainë. Rusia ka mohuar përfshirjen e trupave të Koresë së Veriut në luftime. Koreja e Veriut fillimisht e mohoi përfshirjen, por që atëherë ka mbrojtur idenë vendosjes së trupave në përputhje me ligjin ndërkombëtar. Zëvendës ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Kombet e Bashkuara tha se Këshilli i Sigurimit se Washingtoni kishte marrë informacion se deri tani janë 8000 trupa të Koresë së Veriut në rajonin jugor të Kurskut të Rusisë, i cili kufizohet me Ukrainën verilindore. Në komentet e tij në intervistë Zelensky tha se ishte i befasuar nga heshtja e Kinës, ekonomia e dytë në botë, mbi dislokimin e trupave. Zelensky tha se Ukraina kishte informacione të qarta se Rusia kishte konfirmuar vendosjen e Koreano-Veriorëve drejt për drejt në perëndim përmes kanaleve të inteligjencës. Federata Ruse diskutoi këtë çështje me perëndimin dhe konfirmoi se po ka personel ushtarak nga Korea e Veriut që do të luftojë kundër Ukrainës, tha ai. Toni drejt për drejt i retorikës së Zelenskit vuri në dukje arritjen e zhgënjimit Ukrainas mbi shtrirjen e mbështetjes perëndimore për Kievin në një kohë kritike për luftën me Rusin në orët që numrohen mbrapsht deri në zgjedhjet e së martës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Trupat ruse kanë avancuar ngadalë për muaj të tërë në Ukrainën lindore dhe forcat armatosura të pakta të Kievit kanë luftuar për të gjetur një mënyrë për t'i frenuar ato.